Në këtë temë do të njihemi me shoqërinë arborore dhe emigrimet arborore në mesjetë. Emigrimet arborore në shekujt e 14, 15 dhe shkaqet dhe drejtimet e tyre. Emigrimet e popujve apo pjesë të caktuara të tyre kanë qenë një fenomen historik nga periudha e bronzit deri në mesjetë. Ky fenomen ka prekur edhe ilirët me sap dhe japigët që emigruan në Italinë e Jugut në shekullin e 9 para erës së re. Pas këtij emigrimi, një val e emigrimit të brendshëm të detyruar për shkak të kushteve slave, të dyndjeve të slavëve, përfshiu fiset ilire në veri dhe lindje të Ballkanit gjatë shekujve të 6 dhe të 7. Pas këtij emigrimi të brendshëm ka një periudhë qetësie deri në shekullin e 14-15, gjatë të cilave ndodhen dy vale emigrimi të arbërve. Vale e parë e migrimit arboror u drejtua në Thesali, Peloponez, Atik, Meseni e tjerë, dhe kjo kishte një karakter ekonomik. Këto rajone ishin me numër të pakët banorësh dhe një pjesë e tyre ishin të shpopulluara. Rritja demografike e arbërve gjatë mesjetës nga një ranë dhe mundësit e pakta për tokë bujqësore duket se kanë qenë shkaku kryesori këti migrimi me karakter të pastër ekonomik. Për më tepër, ky emigrim favorizoi edhe nga prania e popullsisë arborore në rajonet fqinje me ato ku emigruan arbërit. Arbërit e emigruar në këto vise njihen me emrin Arvanitas, nga emri Alvanitas, me të cilin grekët quanin arbërit në mesjet. Vala e dytë, emigrimi në shekullin e 15, përfshiu arbërit në drejtim të Italisë së Jugut, Venedikut, Raguzës dhe Bregdetit Dalmat. Kjo valë emigrimi ishte kryesisht e detyruar nga shkaqe politike dhe sociale, pasi pati si shtys sundimin Osman. Ajo zëfill me pushtimet Osmane në trojet arbërore dhe mori për masa të mëdha pas rënjes së shtetit shqiptar të udhëhequr nga Skënderbeu dhe sidomos pas rënjes së Shkodrës nën sundimin Osman. Arbërit emigruar në Italinë e Jugut, sidomos në këtë zonë, ruajtën emrin mesjetar, dhe kur ky emër doli nga përdorimi në tokën arborore u zëvendësua me emrin shqiptar, por ata dhe sot e kësaj dite njihen si arbëreshët e Italisë. Krahas emigrimeve të njohura drejt fiseve greke dhe italiane, emigrimet të fiseve dhe familjeve të ndryshme arborore kanë ndodhur vazhdimisht gjatë mesjetës, siç dëshmojnë gjurmët e lëna në vendet ku ata janë vendosur. Rigjallërimi i qyteteve mesjetare arborore në shekullin e 9 deri në shekullin e 14. Qytetet arborore pësuan ndryshime në krahasim me qytetet e antikitetit të vonë. Nga këto të fundit vijojnë ekzistencën pak prej tyre, të tilla si Durrësi, Shkodra, Lezhë, Shkupi, ndërkohë që qytetet të tilla si Apollonia, Bylësi, Butrinti, Onhezmi, Ulpiane, Tjeru braktisën. Në kushtet e reja të krijuara, lindën dhe u zhvilluan qendra të reja, qytetare si Berati, Drishti, Deja, Shasi, Prizreni, Kruja, Kanina e tjerë. Rigjallërimi i qyteteve pas shekullit të 9 lidhet me një situatë më të qetë gjatë pushtimit bulgar dhe më pas rivendosjes së administrimit bizantin. Qyteti më i rëndësishëm dhe më i zhvilluar arboror i kësaj kohe ishte Durrësi, ndërkohë që portet rëndësishme përveç Durrësit u bën Vlora në jug dhe Ulqini në veri. Në kushtet e situatave të paqëndrueshme, të karakterizuara nga veprime luftarake, por edhe për të mbrojtur nga grabitjet dhe plaçkitjet, qytetet arborore në përgjithësi ishin të mbrojtura nga mure të fuqishëm si Durrësi, ose kishin një kështjellë për mbrojtje në rast rreziku si Shkodra, Berati, Kanina, Ulqini, Kruja e tjerë. Disa qytete u zhvilluan si qendra të administratës bizantine. Ky është rasti i Beratit si qendër e despotatit, ai i Durrësit dhe si qendër e Themës, ndërsa të tjera qytete tregtare si Vlora, Ulqini, Shirgji, i cili ndodhet në Bun, Shufadaja në Mat, Bregu në Shkumbin, Pirgu në Seman, Spinarica në Vjosë dhe qytete zejtare si Prizreni. Në disa raste, qytetet kishin në administrim dhe territore rurale për qarë këtyre, ku përfshieshin fshatra, vreshta, ullishta, toka e tjerë, të quajtura arhondi. Banorët e qyteteve ndaheshin në fisnik, nobiles e popullor, populares.
Fisnikët përfshinin si përmarsit e mëdhej, pronarët e anijeve, trektarët, në punësit e lartë komunal, si dhe pronarët e mëdhej të tokave që jetonin në qytet. Shtresa e populares përbëhej nga zetar, kalf, qirak, trektar të vegjël, punëtor krahu, punëtor të punishteve, porteve e tjerë. Rritja e popullsisë së qyteteve erdhi si nga shtesa demografike tyre, ashtu dhe nga ardhje e banorëve të rinj nga fshatrat, të cilat largoheshin nga fshati ku mbeteshin pa pronë ose për një jetë më të mirë në qytet. Një pjesë e këtyre të ardhurve punonin në pronat bujqësore, në administrimin e qyteteve ose të fiksnikëve që zotronin prona bujqësore për qark këtyre. Në disa prej qyteteve ishin vendosur dhe qytetar të huaj, kryesisht tregtarë si në rastin e Durrësit dhe Vlorës dhe komunitete hebrejsh, po në Vlorë.